Të sëmurët Talasemik japin alarmin se po marrin sasi shumë të vogla me gjak që nuk ju mjaftojnë. Kreu I shoqatës së tyre, që ka edhe mbesën të sëmur, deklaron se nga analizat e fundit të bëra një muaj më parë, parametrat jetësor të fëmijëve kanë dalë shumë keq. Nga 73 analiza të gjakut që janë bërë në muajin tetor, 50 me hemoglobin 6, edhe të tjerët me 7. Pacienti me talasemi, hemoglobin duhet të ketë 10. Po shtetës hyrë në zonën e rrezikut. Këj gjashta hynë në rrezik të komplikacioneve që s'ka zot që të shëroj për e kapën komplikacionet. Në qëndrë komtare të dhurimit të gjakut, pohojnë se rezerva ka. Shefi bankës të dhurimit e rincafi tekson se për fëmijët e lasemik është e vështirë të sigurohet në vazhdimësi sasia e nevojshme e gjakut, sepse kjo varet nga dhurimet e momentit. Problemi është sepse këto persona duke u rritur dhe në mosh ka nevoj për sasi më të madhe gjaku. Kjo gjë bëhet, pjesën më të madhe të kohës bëhet, pavarësisht se periudhat caktuara, siç u thash edhe më përpara, domethënë mund të marrë një pjesë, ndoshta nëse do kërkojnë dy njësi mund të marrë një për momentin dhe një moment tjetër kur na dalin si struktura apo si njësi gjaku, atëherë plotësojmë herës tjetër. Mungesat në sasitë e gjakut në vend janë një problem që zgjat prej vitesh. Vetëm një javë mesatarisht rreth 500 persona kanë nevojë për gjak. Pavarësisht fushatave për vullnetarizëm, vetëm 0.9% e popullsisë dhuron dhe sasia që grumbullohet është sa gjysma e nevojave për gjak.